Sezoni provimeve për maturën shtetërore të këti viti do të njësë më tre qërëshor me testin e gjuhës së huaj. Në datat 7 dhe 11 maturantët do të testohen për një hurit në provimet e detyrueshme të gjuhës shqipe dhe letërsis, si dhe në atët të matematikës. Provimi fundit do të jetë a i lëndës me zjedhje të cilit maturantët do të nështrohe në datën 15 qërëshor. Ajo që vijet të renga u dhëzimi Ministrisë Arsimit është se të rindë do të kenë vetëm 4 ditë ko për të përgatitur për se cilin testim. Në udhëzim, sjarohet si mëtej se provimet do të përbën nga 60 pikë dhe se maturant do të ke në dispozicion 2 ore 30 minuta për t'ju përgjigjur pyetjeve me alternativ dhe atyre me shtjelim. Ata që nuk do të arin të marri not kaluese në sezonin e qërëshorit, do të kenë mundësita për sërisin testimi në vjeshtë. Regulave të ashpra këtë vit u shtohen edhe masat e imponuara prej pandemisë o koronavirusit, Gjdo maturanti, para njësi së provimi, do t'imate temperatura, ndërsa testet do të zhvillohen në distanci pas protokolleve anti-COVID.